është alternativa e përballjes. E përballjes në çdo qytet, e përballjes në çdo shesh, e përballjes në çdo rrugë, çdo ditë, çdo javë, dhe nëse tenton me 30 qershor, zgjedhje falso, zgjedhje me krimin, zgjedhje me hajdutët, përballje në çdo qendër votimi, në çdo kuti votimi. Vlezër dhe motra, nderi dhe detyra jonë si demokrat është i primë kësaj përballje. Për shqiptarët e thjeshtë, kjo nuk është vetëm një çështje nderi dhe detyre ndaj fëmijëve dhe brezave që vinë. Për shqiptarët e thjeshtë, kjo është një çështje ekzistence.